بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في تراه دسرت راس نششت شكات بي مبسيم نعم رات السلسي الله. ففي تراه تكني شبتارة بردورة فيالة وسشبريهيا فيالة يوتا نمشت زوتت عشت مكات تبردورة كيو فيال كيو فيال është ndaluar dhe nuk lejohet të përdoret prej një muslimani. Arsyeja për këtë është se sa i përket besimit në emrat e cilësitë të Allahut subhanahu wa taala janë disa parime, disa rregulla që duhet t'i di besimtari dhe t'ju përmbahet atyre. Pra nëse dëshirojmë me pohu edhe me besu si të vërtet një cilësi apo atribut të Allahut subhanahu wa taala, atëherë patjetër për këtë do të kemi argument ose prej Kuranit ose prej haditheve autentike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu atributet negative ose cilat tregojnë mangësi edhe papërsosëri për Allahun subhanahu wa taala, cilat i mohon Allahun Kur'an apo pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në hadithet e sakta, kemi për obligim mi mohu edhe ne. Edhe mos mi pranu ato, pra mi mohu për Allahun subhanahu wa taala dhe me lartësu dhe me madhru Allahun subhanahu wa taala prej tyre. Mes këtyre qëndrojnë atributet për cilat nuk ka ardhur argument në Kur'an as të sunetet e sakta për pejgamberit, ose për pohimin apo për mohimin e tyre. Po Kur'ani edhe suneti kanë heshtë për to. As nuk janë pohuar në Kur'an edhe sunet, e as nuk janë mohuar. E besimi ose qëndrimi besimtarit karshi këtyre cilësive është që edhe ai duhet të heshtë. Po as nuk duhet t'i pohoj, as nuk do t'i mohoj. E këto hënë edhe kjo fjallë. Pra veshë si cilësia Allahu subhanahu wa taala nuk ka argument që Allah e ka pohu në Kur'an apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pohu në sunet. Po dhe nënë në kundërt nuk ka argument që Allahu subhanahu wa taala ka mohu prej vetës ti këtë cilësi apo që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka mohu prej Allahu subhanahu wa taala këtë cilësi. Pra ndaj edhe ne duhet të i përmbahemi këtë qëndrimi, pra as të pohojmë, as të muhojmë. Mirë po, dëgjimi, si cilësia Allahu subhanahu wa taala, kjo është pohuar në shumë ajete në Kur'an, edhe në shumë hadithe të sakta për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, prandaj edhe ne e kemi për obligim me besu që Allahu subhanahu wa taala është dëgjusi, dhe që Allahu subhanahu wa taala dëgjon çdo gjë në këtë univers, pra asgjë nuk i ikë dëgjimit të Allahut subhanahu wa taala. Allahu alam. Allah dhe më mirë, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.